Mjekët amerikan dhe italian po operojnë fëmijët kosovar që kanë probleme të lindura të zemrës. Ekipi i kardiokirurgëve bashkë me kardiokirurg të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, gjatë qëndrimit të tyre një javor në Kosovë, planifikojnë të kryejnë gjithsej 31 ndërhyrje, prej tyre 11 operime të hapura dhe 20 ndërhyrje me kateterizmin kardiak. Vjetra fëmijë që kanë probleme të lindura të zemrës janë duke u operuar në ÇKUK. Intervenimet po kryhen në bazë të një misioni vullnetar nga ekipi mjekëve amerikan dhe italian që në Kosovë erdhen me të gjitha pajisjet dhe stafin e nevojshëm. Ne jemi të lumtur që kemi mundësi të ndihmojmë fëmijëve kosovar që këtë radhë janë 30 fëmijë. Duhet bërë shumë më tepër që më shumë fëmijë të operohen në të njëjtën kohë në mënyrë që të kemë sa më shumë fëmijë të shëndosh. Numri i fëmijëve që janë operuar është shumë i vogël se sa i atyre që presin. Ramush Beici, pediatër kardiolog, e vlerëson si të rëndësishëm bashkëpunimin që po mundëson shërbime pa kosto për pacientët kosovar. Me një mund të mirë të gjithve, me një angazhim mirë, identifikimi dhe stafit vendor, shumë letë mund të kemi këto intervenime nga stafi vendor. Kurse sa i përket intervenimeve kardiologjike, mendoj se neve na vijnë do kushte tjera edhe materiale. Më të lumtur, për këto shërbime janë prindërit, fëmijët të cilëve kanë nevojë për këto intervenime. Që një vija të djoli është në listë për operen, dhe më thonë që ta shikar dhe emë në listë, ka inë që për më operu për muin maj. Në kam përzirë që operacioni më krya dhe në Kosovë për mes donatorve amerikanë dhe italianë. Ekipet e mjekve italianë dhe amerikanë vinë për të disatën herë në Kosovë, për të operuar fëmijët kosovar që kanë keq formime të lindura të zemrës.